Ai që ka jetesë të mirë, pa t'ju vronë 2 veta. Në fakt, njëri nga ta, jo fort moti, ja ka bën jetë mirë Prishtinës. Kjo ishte atëherë kur e mbylli lokalin e tij që i shndrron vend krimi. Qatë punë ka botë mirë. Lokali që e kishte emrin Bon Vivant. Bon Vivant dhe me thonë, ai që rënën mirë, ai që ka jetesë të mirë, pa t'ju vronë 2 veta. Pra, ai që rënën mirë, po 2 veta që hynë të qeshur, dolën të vdekur. Prandaj punën më të mirë që e ka bërë, që e kam shqel gjatë lokal. E ky tjetri, ky mundet me bo një punë të mirë në të ardhmen. Një bilet, një kashe për Londër, por me kusht që mos sjell nga ambasada jonë aty. Dhe ashtë s'mund t'jesh i suksesshëm si kryetari i Prishtinës, kur oligarkët e mujsharët e zullumçarët ta përcaktojnë kohjen e zhvillimit të qytetit. Nuk kalojnë të tillët më në Prishtinë, Prishtina nuk e lejon këtë. Këta njerëz nuk kanë vizion, nuk kanë respekt për qytetarin, nuk kanë dashuri për këtë qytet. Ata e kanë për vete. E kush e ka për vete, nuk duhet të ketë vota t'juaja.